këta dy si shpëtimtar, se këta e në kryohatur të dytë, edhajnë vend vetë edhe këtu, ta pranojnë një alternativë që është ofruar tash këj projekti Gjermano-Frank, edhe t'i japin një status t'ilë Kosovës që është ndesh me rendin kushtetus dhe është bën shtetin e Kosovës në kuptimin e shtërijes për shtetit ti dhe manin men. Ato komuna, me këtë projekt që po flasin për Franco-Gjerman, kanë me mujtë me ndiku vazhdimisht në politikë bënë, vendimarin e gjitha në qendrë. Kurse ne s'kem me mujtë me ndiku në ambicit e tyre. Fakta dhe si pas ati draftit, dhe ata kanë me të shëndru në një loj agencioni që po imbrojnë serb lokal në qytetarët e Veriut, s'pi quj serb, qytetarët e Veriut, nga pushtetit qëndrur, nga shteti vetë, në emër të servisë.